në qofë se imi e 71 mandate, pa prekur votën e popullit, unë do t'jap dorëheqjen dhe unë do t'kaloj në opozitë. Dhe kjo do thotë që në Shqipëri nuk ka leadership opozitar. Dhe unë do t'bëm u dhejës e opozitës. Dhe në qofë se e dira më mirë 71 mandate në mënyrë demokratike, do t'ja jap edhe mandatin e presidentit. Ti marit gjitha, pas një problem. Presidenti Meta, në respekt të sakrificeve për demokracinë që ka bërë LSI, i njofton të gjithë antarët dhe simpatizantët e saj, se më 24 korrik 2022 do të rikthehet për të marrë kartën e antarësisë së LSI-s dhe do të bashkohet përpjekjeve të të rinjve dhe të rejave për Shqipërinë e shqiptarëve. Asnjë përgjigje për shashkat të cilat duan të largojnë vëmendjen tuaj nga mbi 83.000 vota të pavlefshme. Po të ishte për këto histori, që vetë që kënjë 100 herë i lirë me të nga presidenca, po ju dini që unë mbaj fjallën edhe në 24 korrik, 2022, këtu da bëjmë konferencën e fundit të përshtypë së bashku. Përqëndroni këtu, mos u përqëndroni asë gjikundi, asë tek dorëheqjet, asë tek tërheqjet.